Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore. Ambasadorja amerikane në Tiranë, ora Lajme, tha pas një takimi 45 minutësh me kreun e opozitës Lulzim Bashën se reforma zgjedhore duhet të mbyllet brenda majt, siç palët kanë rënë dakord. Më herët në një deklaratë të ambasadës thuhet se edhe reforma në drejtësi duhet të vazhdojë. Në krah të Lulzim Bashës, ambasadorja amerikane ora Lajme kërkoi përmbylljen e reformës zgjedhore brenda 31 majit. Kjo çështje, si kundër zonja Kim, konfirmoi ishte në fokus të takimit që zgjati afro 45 minuta me kreun e opozitës, me të cilin tha se kishte diskutuar për të ardhmen dhe jo për të shkuarën. Diskutimi ynë ishte i vendosur për të ardhmen dhe jo për të shkuarën. Veçanërisht folën për rëndësinë se si udhëheqësi shqiptar duhet të përmbushin pritshmëritë e popullit shqiptar, sikundër e kanë premtuar për të përfunduar reformën zgjedhore deri në 31 maj. By May 31st. Ky nuk është një afat që e ka vendosur ambasada e Shteteve të Bashkuara apo ndonjë faktor tjetër i jashtëm. Ky është një afat kohor që e kanë caktuar mbi veten e tyre vetë udhëheqësit. Garancinë për përmbylljen e reformës brenda muajit, ambasadorja Kim e mori edhe nga kreu i opozitës. Do të bëjmë gjithçka që brenda 31 majit, një afat që ne ja kemi kërkuar dhe ja kemi vendosur kësaj mazhorance, reformat këtë përfunduar. Dhe natyrisht do të bëjmë gjithçka të garantojmë vullnetin politik për ta zbatuar ligjin, që është dhe problemi numër 1 me zgjedhjet në Shqipëri. Vizita e ambasadores amerikane në Selim Blu vjen pas deklaratave të bëra ditët e fundit nga zonja Kim, e cila ju bëri thirrje politikanëve shqiptar të ndalin pazaret me reformën zgjedhore dhe atë në drejtësi. Përpara takimit me kreun e opozitës, ambasada publikoi një mesazh në të cilin thotë se Shtetet e Bashkuara mbeten vendosmërisht të përkushtuara ndaj reformës në drejtësi, që është kërkesë e popullit shqiptar. Reforma është e dhimbshme, ngadaltë dhe e papërsosur, por është e nevojshme. Vijon mesazhi i ambasadës amerikane, proces që po ecën e duhet të vazhdojë, në mënyrë që Shqipëria të bëhet anëtare e plotë e familjes europiane. Mazhoranca dhe opozita kanë arritur konsensus për 3 çështje, atë të financimit të partive politike, kuotat gjinore dhe periudhën zgjedhore. Pas mbledhjes së Këshillit Politik, Erdal Bylykbashi dhe Damian Gjiknuri janë shprehur optimist se nëse ka vullnet politik, reforma mund të mbyllet brenda 31 majit. Nisi me debate, përfundoi me jo pa konsensus mbledhja e Këshillit Politik të reformës elektorale. Palët arritën dakordsim për 3 çështje të propozuara më herët nga opozita: financim miks të partive politike, mbajtjen e zgjedhjeve jo më në muajin qershor, si dhe për kuotat gjinore. U pranua nga gjitha palët që periudha zgjedhore të zvogëlohet dhe të shkurtohet nga 15 prilli deri në 15 maj dhe nga 15 tetori deri në 15 nëntor. Të mundsoj nga ana tjetër Presidenti i Republikës datën e zgjedhjeve pa kufizimet siç është deri më sot. Ram dakord edhe për parimin e kodës gjinore, 1-3 emra, pak minimalisht tjetë nga gjinia femërore. Do të ketë një financim nga paraja publike, nga qeveria, dhe pjesa tjetër nga donacione private. Kushtynimi kryesor i yni si opozit ka qenë pikërisht e reduktimi në mënyrë drastike i financimit privat dhe i shpenzimeve në fushata zgjedhore. Pavarësisht rivendosjes së dialogut, përfaqësuesit e opozitës thanë se çështjet më të rëndësishme të reformës elektorale janë ende të hapura për diskutim. Janë masa që rregullojnë rolin e organeve ligjzbatuese, policisë, prokurorisë, SPAK-ut në veçantë, në goditjen e krimit zgjedhor. Kur ka mbetur një javë nga fati për përfundimin e reformës elektorale nga tryeza e të martës, negociatorët e dy kampeve dolën optimistë se nëse vijohet me frymën e konsensusit, mundësitë e finalizimit të saj janë të mundshme brenda 31 majit. Situata e pandemisë duke e qetë ditët e fundit, por në këto 24 orë janë identifikuar 25 raste të reja me COVID-19 dhe raportohet edhe për një tjetër viktim. Ndërkohë, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur hapjen e kopshteve dhe çerdheve më 1 qershor. E marta ka 4 fishuar rastet e reja me koronavirus krahasuar me një ditë më parë. Për herë të parë që prej nisjes së pandemisë, nga 25 të infektuarit, 24 raste pozitive janë identifikuar vetëm në Tiranë, duke e bërë kështu epiqendrën e virusit në vend. Janë 24 të prekur në Tiranë dhe 1 në Durrës. Ndër rastet e reja janë 15 të prekur në një call center. Kontaktet të një rasti pozitiv të identifikuar 2 ditë më parë. Transmetueshmëria e sëmundjes vazhdon të mbetet e lartë. Tirana vazhdon të mbetet një zonë e cila jo vetëm ka raste, po ka dhe transmetim në komunitetet të ndryshme të popullatës. Veç rasteve të shtuara, koronavirusi ka regjistruar edhe një tjetër viktim.
Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë në mënyrë të papritur një pacient 69 vjeçar nga Tirana, i cili po trajtohej në terapi intensive në spitalin infektiv. 2 pacientë të prekur nga COVID-19 kanë patur nevojë për ndihmë të specializuar mjekësore dhe janë shtruar në spitalin Covid, ku në total po trajtohen 17 persona, 3 prej të cilëve janë në terapi intensive. Personat që janë të shtruar janë në gjendje jo të mirë nga shëndetësore, duke pas dhe parasysh që brenda kësaj jave kemi 2 humbje jete, tregojnë për vazhdimin e gravitetit të sëmundjes, paçka se shifra është fort, që është shifër në 20. Mundet që shifra të zvoglohet në ditën e vazhdim, ose mund të shtohet. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur në mbledhjen e të martës hapjen e kopshteve dhe çerdheve me 1 qershor. Faza e dytë e rihapjes do të vijojë edhe me sezonin turistik, me protokolle sigurie në funksion të mbrojtjes dhe vetëmbrojtjes së qytetarëve për të kufizuar për hapjen e COVID-19-s. Të gjithë call centrat të cilat nuk do të respektojnë masat e sigurisë do të mbyllen. Shefja e epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik Eugen Atomini ka paralajmëruar kryesisht bizneset të cilat janë të ngritura në pallatet e banuara. Ky call center prapa krave të mi në zonën e Laprakës është kthyer në vatrën kryesore të infeksionit të COVID-19 në kryeqytet. 15 punonjës të saj kanë rezultuar pozitiv me COVID, pas 2 rasteve 2 ditë më parë. Inspektorët e shëndetësisë mbyllën këtë biznes. Epidemiologët në terren bëjnë me dije se punonjësit kanë rezultuar të infektuar nga 2 raste të mparshëm pozitiv, kontakte të personave të tjerë. Dyshohet se numri i të infektuarve mund të jetë më i madh, jo vetëm për shkak se në call center ka një numër të lartë të punësuarish, por edhe për faktin se shumë prej tyre i kanë zyrat në pallate të banuar nga familjar. Shefja e epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, Eugen Atomini, e pyetur mbi rrezikun që kanë këto biznese të ngritura në pallate të banuara, tha se ato janë në monitorim dhe paralajmëroi mbylljen nëse do të shkelen rregullat. Në bazë të legjislacionit në fuqi, do të mbyllen të gjithë subjektet që neglizhojnë qoftë edhe një masë të vetme përkundrejt këtij protokolli. Partia Demokratike reagoi për këtë çështje duke thënë se call centerat dhe fasonerit duhet të ishin mbyllur që në fillim të pandemisë. Të gjitha kërkesat tona dhe sugjerimet tona kanë rënë në vesh të shurdhër për të mos realizu atë pagesën e famshme të luftës. Do të këshilloja reduktimin e numrit të personave, krijimin e hapësirave të duhura dhe distancës së duhur nga njëri tjetri dhe me patjetër ndihmën ekonomike e cila duhet jetë garantuar në një farë mënyrë nga pikërisht nga qeveria. Një tjetër call center në Tiranë pati të infektuar në javët e para të pandemisë, ndërsa fasonerit u bën burimi kryesor i infeksioneve në Durrës dhe Kruj. Ministria e Drejtësisë kërkon hapjen e gjykatave dhe propozon një draft për mënyrën e funksionimit të tyre gjatë pandemisë. Por Këshilli i Lartë Gjyqësor thotë se nuk do t'i hap gjykatat pa përfunduar. Më parë pandemia ndonse janë afro 10.000 qytetar, por edhe bizneset të cilat presin për drejtësi gjatë 2 muajve të karantinës. Ministria e Drejtësisë ka propozuar Ministrisë së Shëndetësisë të ndryshojë aktin normativ për pandeminë në mënyrë që të hapen gjykatat. Në një draft dorëzuar dikasterit që po menaxhon situatën gjatë kohës së masave shtrënguese, Ministria e Drejtësisë nënvizon nevojën e nisjes së proceseve gjyqësore dhe detajon masat që duhen marrë. Këshilli i Lartë Gjyqësor vendosi të mbyllë gjykatat duke mos u dhënë mundësinë 10 qytetarëve dhe bizneseve që të marrin drejtësi për çështje nga më të ndryshmet penale dhe civile. Por si Ministria e Drejtësisë, hapjen e gjykatave e kërkojnë edhe avokatët, të cilët thonë se mbyllja e tyre është në dëm të publikut. Proceset gjyqësore të rifillojnë. Vetëm gjykata rrethit gjyqësor Tiranë, dhoma civile janë diku ke 9800 procese gjyqësore që janë aktualisht të pezulluara. Nuk po flas për procese të tjera, kërkesë padite të tjera që depozitohen, kërkesa të tjera që depozitohen dhe do të përbëj realisht një problem shumë të madh funksionimi normal i gjykatës në momentin që të rifillojë. Këshilli i Lartë Gjyqësor në një përgjigje për televizionin Klan thotë se nuk është njohur ende me draftin e propozuar nga ministria dhe se do të mbajnë në fuqi vendimin për të mos i zhvilluar proceset gjyqësore. Referuar aktit normativ, kjo situatë duhet të vazhdojë të paktën deri në datën 23 qershor, kur mbaron afati i gjendjes së emergjencës. Për avokatët, mos zhvillimi i proceseve gjyqësore është absurd, në një kohë kur qeveria ka hapur bare dhe restorante dhe ka mbajtur hapur fasoneri e call center gjatë gjithë kohës së pandemisë. Bizneset bëjnë thirrje për heqjen e kufizimeve në lëvizje dhe oraret në cilat lejohen që të punojnë. Ata thonë se bllokimi i fundjavave dhe mbyllja gjatë mbrëmjes po sjell humbje për shumë sektor që nga turizmi, shërbimet dhe dyqanet e shitjeve.
Bizneset kërkojnë rikthimin në normalitet të gjithë hartës së vendit dhe funksionimin me kapacitet të plotë të gjithë bizneseve. Gjergj Buxhuku, administratori Konfindustrias, thotë se edhe pse disa sektorë të ekonomisë janë liberalizuar, kufizimi orareve po sjell më shumë humbje për ta se sa të ardhura. Ai sqaron se kostot e operimit, punëtorisë dhe furnizimit janë më të larta se shitjet. Më e pakta që mund të bëshim ne ishte që në pamundësi për të patur financime të domosdoshme në sasira të mëdha, të paktën të mos lejonim që kjo faturë të shtohet nga dita në ditë. Në bazë të llogaritjeve të Konfindustrias, humbjet për marsin dhe prillin të ekonomisë vendase janë në vlerën e 1.2 miliard dollarëve, ndërsa nëse i shtohet edhe sektori informal, fatura e dëmit të masave bllokuese arrin në 2 miliard dollar. Për ekonominë formale ta quajmë, ne kemi pasur mbi 1.2 miliard dollar humbje dhe për ekonominë në tërësi, duke futur dhe pjesën informale, e ka kaluar 2 miliard dollar. Por kjo nuk është faturë fundore, kjo është faturë që rritet për sa kohë ti nuk kalon në normalitet. Bizneset thonë se masat bllokuese po mbeten në fuqi, ndërsa prej muajit të ardhshëm sipërmarrjet do të përballen me kërkesat për pagesat e faturave, taksave, kosteve të kredisë dhe qërave. Që të mbajnë vetveten, të mbjetojnë pra vetë ata dhe të kenë mundësi të shlyejnë detyrimet e tyre, qoftë ndaj bankave, qoftë ndaj shtetit. Sipërmarrësit shprehin shqetësimin se masat e rrepta po dëmtojnë rënd industrinë e turizmit dhe atë të shërbimeve, të cilat në zinxhirin e tyre ekonomik kanë 40% të prodhimit kombëtar të vendit. Pushuesit në vende të ndryshme të botës janë dyndur plazheve, pasi qeveritë përkatëse kanë hequr ndalimin. Fluks është konstatuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe, ndërsa pushuesit në Itali dhe në Spanjë janë më të kujdesshëm. Dyndje masive në plazhe mes pandemisë Covid-19 si në ditë normale. Këto pamje janë xhiruar në destinacionin turistik të Southlandit në Britaninë e Madhe që frekuentohet kryesisht nga banorët e Londrës. Edhe pse qeveria britanike hoqi pengesat për frekuentimin e plazheve me kushtin që të respektohet distanca sociale, londinezët nuk i kanë qëndruar rigoroz këtij rregulli, duke mos i rezistuar as pak tundimit për të marrë rrezë dielli. Krahas plazheve, në Shtetet e Bashkuara u rihapën këtë javë edhe pishinat. Këto pamje tregojnë dyndjen e pushuesve në parqet ujore në Teksas. Ndryshe ndodh në Itali dhe Spanjë, ku pushuesit po i respektojnë me rigorozitet masat kundër përhapjes së Covid-19. Në Ishyt Kanarie, ndër destinacionet më të famshme turistike të botës, pushuesit janë të paktë. Autoritetet spanjolle thonë se prej korrikut do të lejojnë hyrjen e turistëve të huaj. Vendet e jugut të Europës shpresat i kanë tek rikthimi i udhëtimeve me jashtë për t'i dhënë frymëmarrje një prej sektorëve më të goditur nga pandemia. Organizata botërore e shëndetësisë paralajmëron se globi rrezikohet nga shpërthimi i një vale të dytë infektimesh nga Covid-19. Kjo valë mund të shkaktohet teksa shumë vende të botës kanë lehtësuar masat e karantinës. Organizata botërore e shëndetësisë jep alarmin se globi rrezikohet nga një valë e dytë përhapje Covid-19. Paralajmërimi vjen nga kreu i emergjencave pranë kësaj organizate, Mike Ryan, i cili vlerëson se lehtësimi i masave kundër përhapjes po bëhet me ritme shumë të shpejta. Nuk duhet të supozojmë se me që numri infektimeve të reja po bie, edhe sëmundja është zbutur dhe se do të vazhdojë kështu. Mund përballemi me një pikë të dytë kulmore. Në shumë vende të botës, përfshirë dhe vatrat e mëdha europiane si Italia e Spanja, kanë nisur lehtësimet e ndjeshme të masave që u ndërmorën kundër frenimit të përhapjes së koronavirusit, duke hapur bare, restorante, dyqane, qendra tregtare, ambiente të tjera publike, ku krijohen grumbullime të mëdha njerëzish. Por ekspertët paralajmërojnë se masat për frenimin e Covid-19 mund të lehtësohen vetëm kur të zbulohet vaksina e duhur që krijon imunitet ndaj virusit. Një tjetër mundësi për të ndihmuar lehtësimin e masave deri në zbulimin e vaksinës është dhe krijimi i një sistemi që shkurton kohën e zbulimit dhe e gjurmimit të infektuarve. Struktura e posaçme antikorrupsion ka kërkuar informacion në drejtorinë e doganave pas hetimeve që po kryhen për tenderat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe asaj të mbrojtjes në kohën e pandemisë. Hetuesit kërkojnë informacion mbi të gjitha për veprimet e kryera gjatë kësaj periudhe. Informacioni që kërkon SPAK prej doganave ka lidhje me tenderat që u zhvilluan në Ministrinë e Mbrojtjes dhe atë të Shëndetësisë gjatë kohës së pandemisë. Në letrën që dërguan prokurorët kërkohet informacion mbi të gjitha mallrat e zhdoganuara gjatë periudhës së pandemisë. Hetuesit kërkojnë përgjigje brenda kësaj jave se nga kanë ardhur materialet dhe sa është vlera dhe sasia e zhdoganimit të tyre.
Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka nisur hetimet pas denoncimit të Partisë Demokratike në lidhje me tenderat sekret të Ministrisë së Shëndetësisë. Bëhet fjalë për tenderat me procedurë direkte për të prokuruar materialet që i nevojiteshin Ministrisë së Shëndetësisë për përballimin e pandemisë. E njëjta procedurë është ndjekur edhe me Ministrinë e Mbrojtjes për tenderin e ushqimeve. Deri tani janë marrë në pyetje 6 zyrtar të kësaj ministrie, të cilët kanë dhënë sqarime mbi mënyrën e tenderimit. Ishte Partia Demokratike që dorëzoi në SPA kallëzim penal me 6 akuza ndaj ministres së Mbrojtjes Olta Xhaçka për tenderin e ushqimeve që sipas Elis Blu u fitua pagar nga një kompani maqedonase. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të zhvendosemi tani në Kosovë, ku presidenti Hashim Thaçi shprehet kundër zgjedhjes së Miroslav Lajçak si përfaqësues i Bashkimit Evropian për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Ai paralajmëron se do të bojkotojë të gjitha takimet e ndërmjetësuara prej tij. Ndjekim Blerta Dalloshi Berishën. Prej momentit që është përmendur emri i Miroslav Lajçak si përfaqësues i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ishte kundër, duke hedhur një mal kritikash ndaj tij. Tash presidenti thotë se nuk merr pjesë në negociata që udhëhiqen nga ai. Nuk e ka vullnetin që të participojë në procesin e negociatave që udhëhiqet nga Lajçak. Derisa po afrohet koha e vendimit të gjykatës kushtetuese për dekretimin e kryeministrit nga presidenti, janë ashpërsuar edhe kritikat Thaçi Kurti. Një njeri që ka bërë 2 shkelje të rënda të kushtetutës dhe i shkarkuar dhe i ndëshkuar nga 2/3 e kuvendit të Republikës së Kosovës, nuk mund të quajë ndryshe përpos uzurpator. Tash pra çfarë ka thënë presidenti për mua më duket që dëshirat e tij i përshkruan si fakte të mia. Unë jam kryeministër në detyrë dhe nuk bëhet fjalë këtu për kurrë përshkrimesh çfarë ka dhënë ai. Gjykata kushtetuese është duke shqyrtuar këtë dekret pas ankesës së LVB-s dhe pritet që brenda kësaj jave të dalë me vendimin final. Blerta Dalloshi Berisha, tvKlan Prishtinë. Dhe nga Kosova shkojmë në Maqedoninë e Veriut, ku qeveria ka vendosur të lehtësojë ndjeshëm masat e sigurisë COVID-19. Ora policore është hequr, teksa do të hapen edhe baret dhe restorantet. Kronika në vijim është përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Karantina shtetërore zëvendësohet me izolim shtëpiak nëse prezantohet testi negativ PCR jo më i vjetër se 72 orë para se të hyjë në territorin e vendit, tha kryeministri Spasovski, duke shtuar se nga sot personat që janë në karantinë shtetërore mund të bëjnë testin PCR dhe nëse rezultojnë negativ, do të dërgohen në izolim shtëpiak. Ai tha se së shpejti udhëtimi në rajon do të jetë në interes të qytetarëve. E obliguam Komisionin për smundjen ngjitse pranë Ministrisë së Shëndetësisë të bëjë vlerësime të qarta dhe të sakta për hapjen e kufive shtetëror, si dhe të përgatisin protokolle përkatëse për hyrje dhe dalje nga Maqedonia e Veriut. Këtë vendim e marrim në koordinim të përbashkët me vendet e rajonit dhe me secilin shtet kemi komunikim të shkëlqyeshëm që paralajmëron se udhëtimi në rajon do të rregullohet në interes të qytetarëve. Me vendim të qeverisë nga nesër shfuqizohet ora policore, kurse nga 28 maj fillojnë me punë objektet hotelierike me protokolle për punë nëpër terasa, kurse veprimtaria në pjesët e mbyllura të lokaleve do të rregullohet në fazën e ardhshme. Qeveria gjithashtu vendosi që nga 1 qershori shfuqizohet edhe lirimi nga puna, puna nga shtëpia si dhe organizimi i punës me rotacione. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë minuta kofshim.